Arsyet shëndetësore përse ju djeg urina vazhdimisht. Djegja e urinës është një gjendje pak e panjohur për të gjithë, për të mos thënë edhe një ndër më problematiket pasi pengon një nga proceset më të rëndësishme të organizmit, filtrimin e gjakut dhe toksinave. Shpesher presupozohet se ndodh si pasojë mungesës së higjienës, marrëdhënieve seksuale të pambrojtura ose përdorimit të të brendshmeve për shumë kohë. Ne po ju zbulojmë 5 arsyet përse ju djeg urina dhe që nuk kanë kurfar lidhje me kujdesin personal. Infeksioni traktit urinar. Sipas studimeve të ndryshme, një prej shkaktarëve kryesor të djegjes urinës është i lidhur me infeksionet urinare. Këto infeksione prekin pothuajse 50% të popullsisë dhe janë shumë më të shpeshta tek femrat. Kjo ndodh pasi mitra është e vendosur shumë pranë anusit, çka rrit mundësinë e shumimit të baktereve dhe kalimit të tyre nga uretra drejt fshikësës së urinës. Infeksion veshka. Veshkat janë një nga organet më të rëndësishme në trupin e njeriut, pasi filtrojnë gjakun dhe eliminojnë nga organizmi të gjitha toksinat dhe lëngjet e panevojshme. Një infeksion i mundshëm i veshkave, jo vetëm që pengon funksionimin filtrues të tyre, por shoqërohet dhe me djegje urine. Gurët në veshka. Gurët në veshka janë masa të forta kristalesh, me forma dhe përmasa të ndryshme që formohen brenda sipërfaqes së veshkave të përbëra nga kalciumi, fosfati dhe nga acidi urik. Prania tyre në urinë ndikon në djegjen e kësaj të fundit. Infeksioni vaginal. Një nga gjendjet shëndetësore më të shpeshta të femrave që shoqërohet me djegje gjatë urinimit janë infeksionet vaginale. Këto infeksione nuk janë gjë tjetër veçse një inflamacion i mukozës vaginale, të cilat shoqërohen me sekrecionin gjyrë kafe dhe me erë. Herpesi gjenital. Kur infeksioni ndodh, shenjat më të zakonshme të herpesit janë vezikulat, fluska puçra në zonën gjenitale dhe atë rektale, të cilat ju kruhen vazhdimisht dhe ju djegin gjatë kryerjes së nevojave personale. Këto vezikula shpërthejnë. Më pas ato lën plagë të dhimbshme të cilat mund të kërkojnë deri në 4 javë që të shërohen.